Tash jemi tu lujt mas gurve. S'jemi hi n'fushë hala. Ky raport duhet më kalu edhe le të konsumon, do më thonë, partia që ka fitu ma shumë të votat, le të konsumon atë drejtën e vet, të shohim a i kanë ata votat, ata që kanë. Kjo ndërprerje që u bo prej këtyre që janë në pozitë, do më thonë pozitën e deri që kanë. Do më thonë prej Vetëvendosjes, se s'pat nevojë mujti më kalu kjo. A vazhdon saga, ka indic me vazhdu kjo? Vazhdon kjo që është deri Pa ku si mundet? Ha. Pas mundet, po mas 48 orëve dhe njëherë. Se si ka numrat, veç që të probleme. A mund ta konfirmoni atë po gjatë deputetit që ka kaluar në grupin e parlamentar? Vallaj nuk di, Time Kadrijaj është prit njëherë. Time Kadrijaj është shefe e grupit, edhe i një që tu çështjet politike edhe ndërkombëtare ato. Po u të ju, zotëri. Po ull tash unë, a qysh, a m'ja caktu unë venin a qa? Time Kadrijaj është shefe e grupit, që s'tash del. Faleminderit. Faleminderit.